Përshëndetje, miqtë e mi, uroj që të jeni mirë, dhe këtu në këtë video më shtyri ta bëj pikrisht pyetjet e shumta të cilat gjatë gjithë kohës, sa do që ju ja përgjigje, përsëri vazhdoj me pyetjet e njëjta dhe këto ndodhin për shkak se bindjet brenda tyre janë të thelluara ashtu dhe nuk punojnë as pak me veten e tyre. Sa do që flasim, sa do që lexojmë libra, sa do që dëgjoj mentorë të ndryshëm, është e kotë nëse ne nuk duam ta ndryshojmë realitetin tonë, pra të punojmë me veten tonë. Nëse shihni një realitet i cili nuk ju pëlqen, atëherë ju duhet ta dini se ajo është pasqyrim i brendësisë juaj. Sepse shumica e njerëzve e shohin veten që kanë mësuar mjaftueshëm, dinë mjaftueshëm, por realiteti ju tregon krejt gjërat e kundërta me atë që thonë ose me atë që kanë mësuar. Dhe kjo është, këtu ndodh gabimi. Sepse nëse je duke ke lexuar libra apo ke je mundu të ta zgjosh atë brendsinë tënde, atë fuqinë për cilën ti shëndrosh në një krijus të realitetit të ndryshe, atëherë sigurisht që realiteti jashtë do të ndryshoj përballë asajna që ti ke punu me veten dhe i ke kthy në veprim ato gjëra. Për shembull, nëse të vinë mendime të këqija për njerëzit jashtë, ti mund t'i krijosh vetes me njëherë një pyetje, çfarë duhet të ndryshoj këtu që më vjen ky mendim? Nëse në dashuri e sheh veten se nuk je kërka, çfarë duhet të ndryshoj? Mos ta kthesh gishtin nga personi tjetër, por ta pyesësh veten, pse kam kriju këtë realitet? Çfarë duhet të ndryshoj? Çfarë më duhet të bëj diçka ndryshe? Nëse ti e gjen veten tënde duke kritikuar të tjerët, atëherë pyet e veten, çfarë duhet të ndryshoj brenda vetes që mendoj për atë person kështu? Sepse nëse ti vërtet je duke punu me veten tënde, atëherë do ta kuptosh pse fajson jashtë, pse kritikon jashtë. Është mirë që të fillosh të punosh vërtet me ato që i mëson. Sepse ti dish, ti kesh lexuar dhe të mos i kesh aplikuar është një diçka, një humbje kohe. Dhe për ata të cilët bajnë pyetje pse unë po bëj kështu, po bëj afirmime, po shkruaj, po bëj meditim dhe nuk ndodh asnjë realitet jashtë. Sepse ti nuk je i gatshëm për ta pranuar ndryshimin brenda vetes. Ti nuk je duke pastruar brendsinë tënde, bindjet e tua janë ende të njëjta ato. Pra nuk mund ta bësh një ndryshim jashtë për një ditë, për një javë, për një muaj. Por punë me veten pa ndalu. Nuk do të thotë që ke lexuar një libër apo ke dëgjuar një audio apo ke qenë një seminar, ke fillu një javë meditim dhe gjithçka duhet të ndryshoj si me magji. Kjo nuk është e mundur. Dhe nëse mendon kështu, atëherë ke mendu gabimisht. Procesi i punës me vetveten është një proces gjatë gjithë jetës. Sa do që të kesh punu me veten, çdo herë do të gjesh programime brenda teje që duhet të ndryshosh. Dhe ki mjaftu shumë punë me veten. Por duke thonë se nuk funksionojnë, nuk po ndodh asnjë gjë më ndryshe, asgjë nuk ndryshova, atëherë ti po ja konfirmon vetes tënde faktikisht se asgjë s'ke ndryshuar dhe asgjë nuk është e mundur. Pra, nëse doni që ndryshime të vijnë në jetën e juaj, pavarësisht në cilin aspekt, në atë financiar, në qetësinë shpirtërore, në qetësinë mendore, në dashuri, në çdo gjë që ti e dëshiron për të arritë ato,
duhet punë pa ndalu. Dhe gjithmonë duke i bërë pyetje vetes sa herë e zën veten tënde, duke shiqu jashtë realitetin dhe ta pyesësh veten tënde çfarë mendimi ke për këtë situatë. Nëse të vinë mendime negative, atëherë automatikisht të duhet të punosh me atë emocion. Automatikisht duhet të punosh në drejtim për atë që ata konfirmoj mendja jote. Shumë njerëz ne si shoqëri dua ta them edhe pse nuk më pëlqen kjo, por ky është realiteti. Për të paragjykuar jemi të parët. Pra, nëse dikush del dhe flet për të mirën e dikujt, atëherë do dalin mija njerëz që të paragjykojnë duke thënë se ky zdin manipulues është kështu ose është ashtu. Do të thonë gjatë gjithë kohës se ai nuk den di on me dëgjë mu. Jo, unë nuk e them atë gjë. Dëgjë këndo që ti rezonon me të. Dëgjë këtë duash, por mjafton të mos ndalosh. Puno për të mirën tënde. Kështu do rritet kjo frymë ndër të gjithë shqiptarët. Uroj që të shtohen këta njerëz, sepse njerëzit që mundohen të shpërndajnë mirësi, ata janë vetë drita. Ata janë vetë dashuria. Çdo njeri në jetë vjen diçka për të na mësuar. Çdo njeri vjen për të na jep diçka dhe ka dhe nga ata që do largohen nga jeta jonë, pavarësisht sa do qëndrojnë, ata vinë për një kohë të caktuar dhe kur ju ndryshoni energjinë juaj, do ndryshohen edhe njerëzit përreth. Do largohen shoqëria, ose do të krijosh një shoqëri të re, do të vinë njerëz përreth, do krijosh një jetë tërësisht ndryshe. Do habitesh me veten tënde. Nëse e sheh jashtë realitetin tënd që ka ndryshuar, atëherë je në rrugën e duhur, pra vazhdo punë me drejtim. Por nëse ti mendon se je duke punu mjaftushëm, por realiteti nuk ka ndryshu jashtë, atëherë ti nuk je duke bërë mjaftushëm me ndryshimin ndaj vetes, ose nuk je duke i bërë në mënyrën e duhur gjërat që të duhen për ndryshim. Do t'i thëja disa në pikat e shkurtra se si mund të filloni me ndryshimin, pra motivojeni veten me gjëra të mira, me gjëra pozitive, me afirmime pozitive, ashtu që ty të përgjigjen, ashtu si ti ndjen. Merr libra, lexo. Zhvilloje dijen tënde. Hulumto se kush je. Hulumto për emocionet e tua. Krijoja vetes një ambient të brendshëm dhe të jashtëm që të bën ty të ndihesh mirë. Kur them ambient të brendshëm, krijoje qetësinë brenda teje, duke medituar, duke dalë në shëtitje, duke u marrë me gjana të cilat ty të bajnë mirë, merru me gjana të cilat vërtet ty të ngrisin, vërtet ty të krijojnë diçka të mirë për një të ardhme. Mos rrit gjatë gjithë kohës të e fajsu vetën tënde, sepse kështu nuk fiton asnjë gjë. Mos thuaj se gjendja në të cilën jamon nuk ka shansa të ndryshoj, sepse kështu po ja konfirmon ti vetes tënde, ndërsa mundësit janë nga do që të shiqosh nëse ti fillon me veten të punosh. Gjithçka që shihet jashtë teje, çdo situatë në të cilën gjendesh dhe për çdo gjë që fajson veten tënde, të gjithat përgjigjet i ki për brenda vetes. Edhe nëse s'po më kupton çfarë po dua të them, sepse kur nuk je në emocione të larta, faktikisht e ki të vështirë ti kuptosh këta njerëz të cilët flasin gjatë gjithë kohës se puna me veten është rruga e duhur. Edhe nëse asgjë nga këto gjëra që flasim për punën me emocionet, nëse asnjërin prej tyre nuk jetu e kuptu, atëherë
Mund ta kuptosh një gjë. Olo, jep i vetës tënde pushim, disa minuta, kthehu tek brendësia jote. Jep i vetës disa minuta pushim ti mbyllësh sytë. Ta dëgjosh frymarrjen tënde. Nëse thua nuk po dite meditoj. Mjafton të ulesh në një vend të qetë. Dhe saher të vinë mendimet, qofshi negative ose pozitive, me njëherë ktheu tek frymarrja jote. Çdo ditë nga pak, çdo ditë nga pak, ti do të ndryshosh çdo ditë, por të mos ndalosh, të rritesh, sepse nëse ke fillu këtë rrugë dhe dëshiron të punosh me veten, kjo rrugë kur nuk ka mbarim. Kjo rrugë kur, as një ditë, as një sekundë, përderisa të jemi gjallë. Kjo rrugë është shumë e gjatë, por është rruga më e bukur ndër të gjitha rrugët që jeta t'i ka mësuar, apo njerëzit t'i kanë mësuar, apo shkolla t'i ka mësuar. Sepse në shkolla të kanë mësuar se si të bëhesh një punëtor i zellshëm, si të afitosh një rrogë, si të bësh më një profesion adekuat, por asese nuk na u mësua se si të jetojmë të lumtur, si të jemi duke jetu në dashuri dhe në harmoni me çdo gjë që na rrethon, si ta kuptojmë se ta duash veten, të kujdesesh për veten, për emocionet e tua, është rruga më kryesore që i duhet njeriu. Sepse kur je vetë në lumturi, kur je vetë me emocionet mira, kur ti dashuron veten tënde, kur ki respekt për veten tënde, të gjitha jashtë ti mund t'i krijosh. Të gjitha, sepse ti vërtet je krijuesi i realitetit tënd. Njerëzit që investojnë në vete, ata janë fitimtarë. Ata që kujdesen për emocionet e tyre, ata që e shohin veten që nuk janë mirë dhe mundohen që ta kthejnë veten në versionin më të mirë. Sa do që të kemë vështirësi punojnë në drejtim të të mirës së tyre, atëherë ata janë fitimtarë. Këta i quaj fitimtarë, dhe ju të gjithë jeni fitimtarë. Unë, ju të gjithë jemi një. Mos rrini në fund. Mos mendoni që është fundi. Nëse gjindeni në fund, ju vërtet mund të krijoni një fillim të ri, edhe do të bëheni më të fuqishëm se kur. Mjafton të mos ndaloni. Ju përshëndes dhe ju uroj çdo të mirë nga shpirti im i cili gjithmonë mundohem që sa më shumë gjatë rrugës të jetës time të shoh njerëz të lumtur dhe të gëzuar. Ushtofshin këta njerëz. Miru pafshim deri në videon e radhës.